Hej Sombera, mirë se ardhët edhe me një video tjetër. Edhe mirë se ardhët në Witcher 3. Witcher 3-shi. Do me thënë që kjo loj është 9 vjeqore. I ka që 9 vjetë që ka dol. Edhe këshur janë i grafikat. Do me thënë është loj gëgja insane Sombera. Edhe 2015-ën ka dol loja. Në 2015-ën e ka marrë emrin si loja e vitit. Do me thënë është një loj ekstrema mo ekstreme mirë. Unë për momentin jom të e luqet loj, do me thënë jom të e kry. Ama normal jom të e kry veç për veti, aden për qef. Edhe sot e kemi një mision. Do me thënë para se mi anis video Sombera, e kena nxerë pe i voret një bebe, për shkak se që ajo bebja u konë pëzest. Edhe tash për momentin që s'jom gabim, duhemi me luftu atë beben, atë përbinqin, ose atë dreqin e bebes. Në me thonë kjo loj Sombera nuk ko për shamull kështu për një audiencë ma adhen që e kanë moshën e vogël, në me thonë është ma shumë për shamull për teenager sa e për të nelt. With your name I beseech you. Do me thonë kjo buri është Witcher, së të rigan. Deja. Deja, Deja, ajo së qike momit. Që bebja Sombera. Lead me to those bound to you by blood. Për që kena me bo tash me qëtë bebe, bro? As kena me luftu bebe, na? Ja, as ko këmi toj luftu beben, bro. Se kom lullojen që një 3 off, këtë komonda ti kom harru. Qa duna me prek, qa s'duna me prek. Këshirën e da me thënë farë grafika i ka loja, i ka insane Sombera. Grafika ti ka shumë insane. Për palidhe nuk u kënë loja e vitet. Është level të njëjtë si Red Redemption-i, GTA 5-shi, Elden Ring-i, God of War-i loja me preferume. Po adhe që kjo ekstrem për më pëlqen, e ka një story gëgja nice. Edhe që s'jom gabim një story shumë atë gjotë se gadovori. Gadovori ri do me thonë që ka dollë. Jo kjo ma i rivi 2022-23 që ka dollë, po aj 2018. Se këtë ma të rivin se kom lu halo. Bro, pëse në këta pak ma fort ash. Okay, rest in peace. Pse nuk e ka marrë kalin? A kena me shku hala gota? Prit të thirëm kalin. Roach! Ku e Roachi? Qa ku e Roachi? Ajde vlovë jam. Heja! Heja! Ta shë shofëm qa do mi me bo. Këtë loj zdi a kesh alu pej filimit për juve. Se zdi a ju kesh pëlqy. Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around though. Që shukon për mi përdor këto Witcher Sensen s'ko maro ketë. Okej. Okej, okay, që të pos ka diqka. Clothing. They change in here. Ku pas ka ndru dikush të tu? Uj. A bracelet. One of them must have dropped it. Rau që amën mu largu pe aty shet, fajm dhe rrit shumë. Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Both were here. I'm going the right way. Wants to show me something more. Prita mej! Oj bebe!
Shejtoni vogël. Bro, ma shpejt se shejtoni vogël jam të hec, bro. Ti të mba ka dole. Bashkë të më interesua o naj boss fight për momentin. Se për boss fight nuk jom gati hec, do me thonë. Nuk i kom sanet matë mira, halo. Edhe po më intereson ku është të na që, bro. Okej, do më nëstru ma tjerë. Bro, me kontroller gëgja ma letë të konë. Bro, më sëmëtujmë që ma kanë mytë kolin. Që shukon me lëshu ma gjivla. Për që një sekund. Bro, qa je mirë? Sko ma se HP, bro. Wow, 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 bro, pse janë gogja ma të fort, vla? Okej, okay, sëmbira, e morëm sa kitë ndora dhe... Shumë ma të fort janë këta sëmbira, kur s'kom luftu me këta? Veç pak, më do këtë jëmë të bëdi qka gabim, se këta për shpërthejnë e unë e përri. Opala. Që, largo. Should examine that horse carcass. Ka bëjmë examen. What do we have here? What do we have here? Bones have been here a while. Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? Head torn clear off. Takes incredible strength. Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Okay, detective. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. Pajm buk, pim uj. Morëm eleksira. Qajnë këto veç një sekund? Qa mura tash? Zdi qa ka marë së mbira. Kom nevoj për buk. Urgent kom nevoj për buk. Ujqi. O, po të shpejt. Su krymet që ka qio, a?
A ho e la s'ka më. Jam do këtë s'pa s'ka. Okej. Natyrën së mbira që kjo loj e ka gëgja nice. Ekstrem nice. Pritë se jam të një dëzhurm. Okej. Për një e kam beben. Ku na ka pru bebja, bro? A fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. Shkajnë të bo këta? Qa për bëjnë? Qa për bëjnë e këtu? At the room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for two women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet boy. Uh-huh. Uh-huh. Where'd the girl go? Your son said enough, no point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of her father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than to crow's perch with a baron. Why? Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I mean. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. What happened to Tamara's mother? For like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past two elves in front of you. Moon had arisen high, and still it hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally, they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. But then I saw it. Fiery marks on her hands. Hmm. Far marks up as capas. Well, like burned on with hot iron. On the palms, inside. Burned? Like a cattle brand? Aye, though these wasn't black scars scabbed over. They's hot and glowing, as if they burned with raw fire. Fine, what happened next? Grew even darker. Seemed someone had put out the stars. Crickets all went silent of a sudden, and then, from the woods, a roar. Broke out in a cold sweat, and before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and two burning coals for eyes. I thought I was done for. Beast attacked Mrs. Anna's horse, ripped its head off, carried her off into the woods. Our horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore off willy-nilly. T'was the only reason we escaped. The miss wanted to go back for her mother, but my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. Hmm. Thanks for your help. Okay. She'll be all right in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. Sa fëmijën e paskën, ej. Kje kë josh. Paskën bagaja fëmijë këta. So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. Wow, qëka që ka pas Dea. Unë kom menu që ka menachu diku me luftu naj demon, naj sen.
I josh. Ta shdo me mu këthy të berëni. Edhe me fol me të tash. Me këshyrë qysh tek pse qo. Tek pse ka ndodhë senet që ka ndodhë. Do me thonë. Ky berëni që kena me shku tash me fol të që ky ploki. Ky ploki është buri i qësaj grus. Edhe boba i qësaj qikës që e na të e lypë no. Do me thonë nëse e dini anglishtën edhe keni njëse që kanë fol këta. Po është esenca se gruja dhe vajza janë hum, do me thot. Do me thon. Tash nuk jena të dit. A i ka kidnapu dikush. A kanë hik vet këta. Apo qa është puna. Edhe në për momentin s'pë du me luftu me ujqi. Për që ato po i kipe që të ushet. Mas mirë te. E do me thonë jena të i lypë na qëta. Për me mujt me a lypë një të mirë do me thonë që ti berenit. Berenit do me thonë ko informata për një qikë që jena të i lypë na për sirin. E kjo nuk na jep informatat pa ja kry na i punë na këtina. E për që ato po më nomi mi a gjithë familjen këti berenit do me thonë. Slow now, whoa. Roqin mujna me lonë që tu lirisht. Qo është naj marketa naj gjoku mujna me ble buk. Kamerën e kom fix të healthy veç një sekund. Okej, shpresoj që ma mirë ta shëtu kamera. Derkuci pepa. është naj dugoj që tu s'pësho dugoja vla. Këj mujna me nëllë zjarëmin me dheze. Të shofa ka buky a nejgjë. Or a cider for you? Or a bit of dry curd? Me larder's not exactly burst him, but what I got sure to please. Like to take a look. Here book Posca. Huh. Anjen në zia mja ble. Këto sene për shamull nuk o që i di forcën bera. Uj ko ka të shku shtrejt. Oilis na duhet, tor që jo. Religion and life, një liber koka. Jes, s'kem neve për nëjë gjë tjetër. Farewell. Kresoria buk bletëm. Ka për bën kjo. Të flejt koka. Okej. U boja dhe dit. Këshyrën e brofar grafika i kaloja. Këshyrën e sëmbera. Ta shën për momentin jam të lu normal me kualitet ma të lartë. Edhe normal që i shë sanet ma mirë se ju. Se ju jeni të i po këto në YouTube. Adhe në unë pisho kështu të mam. Që shpëdokën grafikat në realitet. E për që ato, ekstrem najse janë ka doka në grafikat së mbira. Lemo me qëtë monitor 240 Hz. Fantazi. Këtë loja kom lusi me thonë jo 5 orë. Normal s'kom bo video se e di që nuk ish dhejs që kjo loja. Në shqip do me thonë. E sa për me bo një video, ma mërmenja që shkon najse. Stable hand pulled you out of the fire. We'll never forget that. Here, I'm grateful. Këtë burin e kena shpëtu pe i zjarëmit. Dhe që tosh atë në qarës për na je bakshesh. Veç një sekund. You, white one. Your two swords could take on 40. Bravo.
Übernahm Enhance Armed. Such a second. Protective Shield. Spedicilla është ma OP. Deals fire damage. Për mojna që to me fire damage. Veç pak të i shofëm. Huh. 42. Kjo sa bën damage? Okej. Okay. Ashtë i lirisht mina me marrë qëtë swordin që shtu. Okej. Don't object to your white move. White move. Witcher, a word, please. Believe we've not had the pleasure. They call me the Sergeant. Left over from my army days, you understand. When me and Philip, meaning the Baron, served under a Temerian banner. Wanted to ask you about something. What is it? That night, when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk? No. Don't drink, don't eat. Just sits. Hmm. Hello, Baron. There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Do me thon këtina, ja kena rinjoll beben. Spent hours tending to them. Edhe mani, ja kena vra prop, që ashtë të dishka u kon storia. Se kom haru para një mu e dishka e patalju. Called Birds of Paradise in Zerikania. But Tamara called bile, bile para se me shkon Francë. Një muje ma shumë. She adored them. Damn shame. Jo, që ashtu i kishë ra dy muj. Ani që 2-3 muj se pas në lu. Hmm. Qa mi thonë, hajde njëra, po bomi pak ma të but. It must hurt. Bad. But there wasn't anything we could do. No. Not now. Not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned felon. In this hole. This reasty mire. Nothing could go right here. Got some information about your family. Polem para information. Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Kopshtu në bukur e poska. Any news for me? Your daughter's in Oxenfurt. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. Oh. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it has helped her. I need to know for certain she's safe. Go to her. You must be sure. See her yourself. I shan't believe anyone else. A me shku, a mës me shku. Not gonna happen. I've done my part. You've got dozens of men. There's gotta be someone you can send. You refuse to go? Mm-hmm. Fuck you! Yet, if you're ever in the area, by chance even, take this and just make sure she's all right. What is it? A letter of safe conduct. Ever since the Redanians took hold of the Pontar Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one. Very well. You were to find them both. What have Anna learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For you to tell me about Ciri, like we agreed. Fine. A word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt.
Thought a bit of galloping would warm up her limbs gone stiff from so much bed rest. Që do me thonë Geralti, The Witcher-i oto e lyp që të qikën Ciri. Ta shkyja ka kry një pun këti që mi a kry një pun kina tona. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Faltes' feasts, were he still among the living. Ciri, come! Dhe që të qikën jemi të e lyp na. Oh, you're doing well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? At Kaer Morhen. Witcher school there, aye? But they only took lads, as I recall. Perront. I'm not a witcher. Just grew up there. I believe it, seeing how you swing that sword. Know any of them potions? Not so much. A bit. Because you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Ygrin. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do at all. You thashun and nuk o family friendly kjo loja. Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman. The horse is mine. To race the Baron himself, I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'd not drink any more this night. You'll want your head about you. We start at daybreak. Okay, pas kemi me bogora mdoket. Të mos po kthehemi te Geralti apet. Me lu. Okay. Leporoshi. Ja, pas kemi me bogora. Let's go. The day dawns. Ready? As ever. First one to the tower. Man chop! A kena me mujt me përdor magjinë. Siri, don't you embarrass us? Your sword is mine. That'll be the day. Bro, pses! Bro, sprint! Want that horse, don't ya? Had one just like it. Show how it's done. Okay. Okej, okay, e fitum doket. Oh. You're wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Thank you. Pro që të sirin shumë e du. Oh. Hello. She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even worried to break his neck. And okay. They make it? Some, aye.
Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Oh. I pas ka përdor magjin e vet ajo. You'll know the rest once you find my wife. Working on it. And making piss poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry, I'll find Anna too. Ever play Gwent? I do. And what's more, I usually win. If you've a deck, sit down. Outplay me, and I'll give you one of my unique cards. How's that for enticement? Hmm. Let's lay him down. Peprovajm, ča me bo. Okej, okay, pas kam i me luta shletra. Amo! Bro! Ja bëjmë kështu. Nuk ja kom idën faloj është që kjo asë nuk përbëj plan me mësu. Ta shë shofëm kush fiton e kush up. Oh. Dhe qësëm jullë se zorin këtu për pora. Dhe një shigjetor tjetër. Nuk o më bo tash si men që më kishëm jëm të ditë se që jëm të bo. Veq atë di me thonë. Hajde edhe një shigjetor tjetër. Pse veç 5 të ja bë, bro? Ta sha dëna me bë? You won the round, e pas na fitu një round. Qyshe kom fitu i den nuk ja kom. Është go gjallë interesante së mbira. Bravo, Mkafitu. You're not complete shite, but you really should work on your technique. Stop by again sometime, we'll play another round. U desht me fitu, te kisha fitu. M'kish dhon info. I need info, bro.
Do me thënë loja fantazi. Ekstrem fantazi. Ajde, dogo. Jo, dogo, what? Far dogo, bro. Ajde, kali. Ua, kali, bro. Ua, kali, bro, da. A, që mërë kukoka. Hip. Jepi. Oi, lads. Have you seen anything? Anything? Anakin's dead. I've killed him. Don't object to your white look. You won't move it. Ja kisha nis lojës për shembull prej fillimit, ma merr mendja që i kish pëlqy shumë më shumë se kështu. Kështu veç grafikën për muni me po. Aty këtu ka pak se qysh është loja. Ta me thonë kështu. Full. Me po lojën nuk po muni me po. Spedia ja kish vlejt me lu në shqip që t'loj pej fillimit e me kry. Së është pak si e gote. Kogo gjasane që mund me boje. Come on now. Ja, ja, s'kom ko për side quest missions tash. Veç pak, kom hi gabima. Seriously. A me luftu me këta jo. Brosën për preki. Baja ko! Baja ko! Bandit! Pa më sik! Mshoj më! Baja ko! Mshoj! Pa pse s'mi mshon me anën tjetër, bro? Dy duri ki! Ku je tu ik? Ku je tu ik? Zga po mërë me ik. Whoa there, Roach. A ki lut na i gjo? Wow, e pas në sakatu, bro. E pas në sakatu. Këtjetërin ka e myta? Pë. Ha. Pët lule. Ti marëm që të lule. A mdo këtë që ka fast travel në që të loj. A mo fast travelin nuk o këshna të e përdor për momentin. E përshkojna pak në kom që shtu. Se mujna me pa dhe scenery ndo me thonë. Po mjen, adin si që shdo këtë loja, nashta ju pëlqen edhe juve. Të muja ka nisë me pëlqy ekstrem shumë. Është kam bëhet njëna pej lojnave të preferume për momentin. Kanë ere për mbën lak, po du nga mi ullë grafikat, po... Shnësh. Prit ku, om do kët, aha, use. I herë nuk përdu me marë side missions.
Me kanë mëj me folë, bro. Të pysëm... I'm busy. Oh. Pajmë dhejtë shumë për lutën. Ndo këtë veç me që të mëjna me folë. Ja, me këto veç me vlepëm u ishëm. Corpse teeth and kidney stones. Tried remedies for trying times. Qajnë që to, bro? Rotting flesh, qa kom i bo rotting fleshit, bro? Pi blem këto? Po të shtrejt, hajtë veç një. So long. Me këshur me fol me këto? Këjt kokën busy, vla. Bro, jam të dek pe kancerit ta qa puna. Am do këtë pa qare e kom mi marë misionet. Qofëm këtu mre në qa ko? Prit më sënaj. Stop bothering us poor folk. Roots are gonna rot my gut. What do you want? Që pse kisha pas shef me jetun që si loj kohe? Ej shugani. Ja bro, mdo kët. Dëna mja kryna i mision. Where'd the barons been from the village? 'Twas the wild hunt. Wraith didn't leave a soul alive. Missing wife. Av. Don't say no more. Qysa questin e kom tash, bro. God's preserve you. Your eyes. These are your kitty cats. Ku e kam roqen, do mi me shku tash me fol me hanterin. Një elën që e ka emrin. Move it. Mërinjo, I cannot move it anymore. Keni shlajf. Qo u bo ma? Opa, kemi... Opa la, kena hi gabim. Mira, si po shiqë se mira. Me vrona i një, prit. Pako! Kushkoj. Qa jam të lypë që tu, vla?
Prica dhe Kolio ka tutët. Qet, qet, Koli jam i doshën. Mira. Jena në rrug drejt tash. Pse? Ah, po qartë po këcen. Take it easy. Këshirë në pamjën së mbira. Ekstrem qartë, a? E pas në kalua. Bro, unë këtu që që jëmë gabim po, me ata banditat pa ta luftu. Slow now. Këtu më do këtë shaj hanteri. Që kjo ko ka? Looking for a hunter named Neelan. Found him. What do you want? Hear about your notice. I'm a witcher. When do you last see your wife? Oh, like days passed, before dawn. On my way out to hunt, she were asleep. We come back, found no sign of her. Notice anything strange? Maybe her behavior? No. She were her happy, smiling self. Nothing different, Elaine. She's not run off, if that's what you're asking. Maybe she went to the neighboring village, forgot to tell you. No. My sister were never gone this long before. Tried looking for her? Asked around the village, none saw her go. She must have left when they were still sleeping. Told her time and again not to wander off on her own. She never listened. Hmm. Must have some men folk to scour the woods. Nothing. I'll look in the woods. You might have missed something. Pej një misionit, mision tjetër jem të kalu. Nese misioni njët është. Dhe këtu side questat me main questin gjith janë shumë të përbashkët. Thanks, I'll try to find her, but no promises. Hmm, e qysh du me gjithu në këta? Qysh du me gjithë unë e grënë në këti? Pa kur fare informate. Hello. Pa bon e zoj. Greetings. Ken ardhë për registrim. But gristle and marrow is all I'm willing to sell, and you'll have to wait till I'm done carving it. Wanted to talk to you about Hannah. Hear you were friendly. She come by at times? We talk? She seems strange lately. Any idea where she might have gone? Strange. No? A cheerful soul always. If I'm to judge, it's the wolves got her. Been howling the nights through lately. Even the Baron's men are feared to come by. Hannah must have gone to the wood to gather mushrooms, maybe. Strayed too deep and the howlers got her. You the butcher's wife? Butcher? Might have called him a butcher when we lived in the shade of Novigrad's walls. Now he deals in carrion, fallen animals. Their bones still fit for soup. So, buying something? Thanks. Farewell. Hmm. Okay. Wow! My dad used to make swords like yours. Can I touch it? It's sharp. Better not. Need to talk to your father. I forged swords once. Now it's scythes and hoes. For good arms, you'll need to go to Novigrad. Wanted to ask you about Hannah. Heard she looked after your children. Aunt Hannah? Do you know where she is? No. That's why I'm here.
She maybe tell you where she was going, or anything else? She said turnips are healthy, and we ought to eat them. I saw her go to the forest, with another lady. It was dawn almost. I'd gone out so I wouldn't wet the pallet. The forest? She's done for. Why? A huge pack roams the area. None from the village dares go in the forest. Neelan's only one not. Come here! Then he's a hunter. Zant Leoja Stashfell! Who was with Hannah? The other woman? Know who it was? No. She walked in front of Aunt Hannah. I couldn't see. Thanks. Farewell. Opa. Sorry. Olia me doshën. Ja nisë dhe qirin këti. Bro, tash ka me hinë mua bet me këta. Salutations! Whither do you come from, and where will you go? Hard to say. Seen a lot of the world and plan to see more. As have I, as do I. Hajde të shofëm. Take a peek if you don't mind. Çak oku. Ha. Leather straps. Steel plates. Nashta na duhet më vonë. String. Edhe kjo nashta na duhet. Ja, bear e këto. Farewell. Farewell. We'll meet again. I know this. Come on, Roach. Come on, Roach. Here. Roach. Here. Here. Shofëm ta që kena me luftua, që kena me bo. Let's go, baby. Uuu, po mje nga e ardhmja. Përrezat. Përrezat janë e ardhmja për gjithë neve. Jam plotësisht i lumtur. Mësëm keq kuptoni. Me i koka diqka. Come on now. Okay, uike. Holy! Bro! Sebe di qysh shumë komboti ma ndryshe me joystick, bro. Së marrët me joystick e kom lyqët loj. Oh! What are you doing here? Shouldn't be in the forest alone. I came to tell you. You needn't look for Hannah. She'd have returned long past were she alive. I'll pay you twice Neelan's pledge. Just tell the man his Hannah's dead. Don't want to know what happened to her. Jo, e dyshimit po mdoket. I've no illusions, Witcher. In Velen, you're gone as long as she's been. You don't come back. Hannah's dead for certain. Neelan ought to accept his loss. E dyshimit po kam mdoket. I'll find her. Sorry. Not in the habit of leaving jobs undone. Folks speak true about you witchers. You're heartless beasts. Që? Jam të talip shoqen edhe pëm thu... Heartless! Te aje smut në krya qa o puna jote. Oj motër e doshën. Edhe të talip shoqen jam edhe pëm thu... Heartless. Pun! Pa e ho! Pa e ho! Pa e ho! Dhe po ik! Mushik! A unë zok shtu? Ngoj me! Zeshta me bo qatë sen, po që të deshta me bo. Bro! Pse të më le?
Select. Ma në fund më. A dhe dir hajtë veçëm dha. Brava bë. Brava bë. I përbind të shkokon kon. This is getting interesting. Veç pak Roach, a më në më largu pak, fajm dhe i rejtë shumë. Bro. Që tuk o diçka. A më qos pedi. Aha. Smell of a rotting corpse. Blood spattered all around. Opa, o që që tukin e pom. This is getting interesting. O, s'pë do me hyp. Qëknej për rrëth dhët me posë edhe diçka. Aha. Ta ne posë ka diçka. Ak si zombi. A do na me luftu me tonë këta? Po të fliqt vlo! Do të me posa dhe diçka për rreth këtu, bro. Po kujdes nga bananja. Qofëm knej mos kona i gjo. Të rekolin. Jo, ne jo. Hello, dears. Jam do këtë që aty në mes, duhet me posë diçka. Ha, adini që asë mbira, lirësht, mu imi abo unë e save game që tu. Oho, për erë funit pas në lunë djetor, bro. Ue, Mortimer, që shvejt ka kalu kua. Wow, s'ko ka nërmalej. Ok, kështu që së mbira, nësë doni me po hala në video me The Witcher ose me naloj tjetër, mësërë me bo like, share, subscribe, follow me Instagram, atë e mi kënë i dua shumë së mbira. Shifëmi me naloj video tjetër edhe bye bye.